të dërguar nga projekti katastrofat s'kan kufi. Është një projekt që ne si njësi e sigurisë publike jemi në vazhdim të trajnimit, kemi kryer trajnimin dhe është trajnuar një numër I konsiderueshëm punojësish për përballimin e emergjencave civile. Dhe në kuadrin e kësaj të trajnimeve dhe në kuadrin e riorganizimit dhe rikonstruktimit të forcave të sigurisë kombëtare, është ngritur dhe një seksion në brenda njësi sigurisë publike Shkoder, që quhet seksioni alpin, për të cilën janë gjithë njerëzit e trajnuar për të përballuar emergjencat civile, por edhe pjesën e alpinizmit për të ardhur ndihmë banorëve, turistëve, sezonit turistik të gjithë. Shpresojmë që ky projekt të vazhdojnë edhe me trajnimet, po edhe me sjelljen e materialeve të tjera që na duan, siç janë varka, pasi ato që janë sjellë në fillim e kanë janë amortizuar për shkak të përdorimit dhe të ndërhyrjes të herpashershme. Kjo strukturë ka përballuar përmytjet në Shkodër, të cilët janë të pasqyshme, përmytjet në Fier dhe përmytjet në Kuraci. Kanë dhënë kontribut në Kuraci. Janë trajnuar dhe jashtë për këtë lloj trajnimit. Gjë një rastin falenderoj shefin e seksionit alpin, zotin Gjuri, komisar Gjuri, I cili është I predispozuar dhe vazhdon të përpjekjet e tij për të mbajtur të trajnuar dhe të shërbitur këtë trup policore. Falenderoj zotin perfekte. Për kontributin, falenderoj edhe kolegët e emergjencës civile. U falenderoj edhe ju, gazetarëve që na respektoni. Për te këtyre pajisjeve shohim që reparti I FNSH-s është tet I amortizuar. Gjithë ky mjet I nuk e di ka diçka për në lidhje me pyetjen tuaj, ju bëj me dije se është ka përfunduar tendi I projektit, është bërë projekti, është një projekt ambicios, një projekt që I kalon për te projektet e strukturat e sigurisë kombëtare që kemi në Shqipëri. Mendohet, jo mendohet, po kemi konfirmim nga drejtoria e përgjithshme, nga drejtoria e financave, që në vitin 2025 duhet fillojnë ndërtimi, po zbatimi I projektit, duhet fillojnë zbatimi I projektit. Gjithë kjo që po shihni këtu ka ndodhur për shkak të ndërtimit të drejtorisë vendore aty dhe gjithë ato pajisje, gjithë ato mjete dhe prova mjete gjithë për shkak të mos gjetjes një vendi për t'i quar dhe akomoduar, për t'i majtë magazinum, u gjetë për shkak të kohës shpejt që duhet liru vendi dhe u sërhun tu. Shpresojmë që në 2025 t'jemi tu dhe të filmojmë fillimet e zbatimit projekt.